Ngjyrat. Gjuha boshnjake. Boje. Bosanski jezik. E bardha. Bijela. Gri. Siva. E kaftë. Smeđa. E kuqe. Crvena. E kaltër. Plava. Vjollcë. Purpurna. Rozë. Ružičasta. E verdhe. Žuta. E zezë. Crna. Portokalle. Narančasta. E gjelbër. Zelena. Mos haroni të abonoheni në kanalin ton. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal.